i rinis dhe e bëm për gjithë rrugën këmbë për një 5-6 minuta. Pse ka Atë nuk e kuptoj, më thonë, një farë mënyre, ndoshta kemi edhe mentalitetin, në aspektin tjetër normal, që hapsina tona publike edhe ndoshta nuk të shtin, ashtu nuk të shtin dashni me to për me i përdorë ma shumë, ose mundohemi ndoshta që me kërë tonin me hi, ashtu deri në shqitore, apo deri aty ku përshkojmë. Ky mentalitet është të ndru, më thonë duhet me ndru, na po e shojmë për momentin e shojmë vetëm këtë sheshin nona të re si qendrë e Prishtinës, për arsye. Pse shojmë këto si qendrë e Prishtinës? Se i vetëmi vend ku e njim vetën shlirë me fmi tonë, me dashurit tonë, për me hecë shlirëshëm pa pas frikë, për shamull prej kereva apo prej transporteve të ndryshme. Ti e ki përmend i denë edhe mu? Mos gjatë sheshi nën Terez? Po, unë mendoj që sheshi nëna Terez dhe gjithë qendra Prishtinës, faktikisht duhet të jetë brenda rrethi qendror. Më thonë, ky rrethi ku fillon prej kjo, Agim Ramadani, deri te atje te Xhamia Llapit, Tyltorja, masane i kthehet mrapa, vjen deri këtu, pas Pallatit Rinis, shkon te rrethi i cili lidhet me për Mitrovice, Fush Kosovë, edhe tangjenton pjesën e stacionit të autobusëve të Termokosi, kthehet kalojë spitalit deri te Solitera të Ulpianës. Do thonë gjithë kjo zonë duhet të jetë qendra e Prishtinës, edhe duhet ta shndrojmë atë hierarkinë prej momentit ku e kemi kerrin të parin, transportin publik alternativ dytin, e njerin tretin, me këthy mrapsht. Prap që mrapsht ose marë, faktikisht. Me këthy marë. Tash është mrapsht. Me këthy marë, ku njeri është i pari. Transporti publik alternativ është i dyti, ndërsa kjeri është i treti. E që shëbojmë këta? Tash mas pari, dhënë duhet me i tangentu parkingjet publike në përpjesë të ndryshme për rreth këti rrethi, ku për se cilës pik, për shamull njona për pikave që do tjetë këtu, pas Pallatit Rinis, për se cilës pik nuk e kemë ma largë se 500 metra për me arë në se cilën pjesë, në se cilën zonë në qendrë të Prishtinës. Dhe në brapa, kemi një parking që është